Një pjesë e madhe fermerve në vend kanë ndërprer aktivitetin dhe kanë protestuar duke bllokuar disa rrugë nacionale. Ata janë përplasur dhe me policinë. Fermerët e Lushnjës, Berati, Divjakës, Kuçovës, Gjirokastrës dhe Shkodrës nuk kanë grumbulluar qumshtin dhe nuk e kanë shitur atë, për pasoj pritet që në treg të mungojnë dhe produktet e bulmetit. Arsyeja këtij vendimi lidhet me masën qyri në fuqi në një anar të këtij viti për TVSH-n e rimbursueshme, e cila ul nga 20% në 6%, pavarësisht kundërshtimeve nga agroindustria. Malli tyre shesin me 20% TVSH-n, korendin, kurse populli dhe ka futur sa, nuk mban me. Ka marrë 12 milion lek kredi dhe doja të punoja, kam 3 fëmijë. Tani, me këtë çmim që kam vënë këta, unë nuk ushej dot as kalamajt e mi, edhe kredin që kam nuk e paguaj dot. Ndërkohë dhe kompanitë agropërpunuese më të mëdha në vend paralajmëruan gjithashtu se dhe ato do të përshkallëzojnë veprimet duke mos furnizuar tregun me produkte të freskëta bulmeti gjatë 2 ditëve. Sipas tyre ndryshimet ligjore do të shkaktojnë dëm të prodhimeve vendase, duke favorizuar importet, rritur informalitetin, si dhe do të cënojnë sigurinë ushqimore.